Atë qatë dit, për gjinjetinës, dënimi ti nësë. Jo, për një me. Po normal, këtë video tjetë. Po. Hej njerës edhe mi së vend në kanonën të unë. Unë njëmë Florenti, edhe kjo është grua me më kam buhet. Grua ime. Lorentina. Ty një që pëtë bobe. Lorentina. Qysh përshinit sot jena në kuzhinën të unë? Pak mosht, sepse kena qështu, ashtë qështu, qa me bo, po është kuzhinja shumë mirë. Nejse, në fakt që kena me bo sot Tina? Sot kena me bo një pizza challenge. Dojna me këshyra me ditë kush po e ban pizzen ma të miren. Edhe, ka zatë që është më rëndësishëm? Më rëndësishme është, komentoj një push këtu, ku është ka po pizza mirë? A mu ka... komentoj me drejt, ashtu, po, mësë bëni... mësë bëni veç mu! Simpatia për tine, se... Jo, ka zoni drejt, komentoj një... se po kem qëllë ka buhet, se po kem qëllë, tani, nëjse, ta shën vohet, qaj se hu... Hupsi, po e mori dinim, a mo vendosin ju, kush fiton edhe kush u. Pisha ta përkëshim kush po e ban matë mirën, edhe kësme tani në tjetër në video. Këna më janis mas pori me dinim. Po. Nashta ju, po se tani botë këtë. Nashta në botë, për kon është dinimin. Oke, a ja fillojna? Po. Ta që shini këtu krejti, shini se që këna morë, edhe më nëm ja fillu. Qështë të mire, rumi, rumi në këna botë, sot? Ma hire. Ma hire, po. Qështu është shpeshtin në sarëm dhe që për tinem, peperona, salamit lopës, purva, dorupullo, djath, mozzarella, edhe zosin e dëmotës që marojmë në lokalin të uonë. Ta shina në kuzhinë shpeshtinë, njëna onë që e ka merë, kom i gjithuveç tinem, e kja kom i gjithuveç mu. Edhe ka mundësi që kom e hupë onë. Cëmë për të të një morë? Cëllë është ma i vogët? Për mërët se në ndush. Pa që këpë duket me njerë. Oke. Ta shë do të mi bëvë. A? Që do të mi bëvë tash? Që shë do të mi bëvë tash? Të në bëvë pizë tinë. Që më të herë ti? Që më kitë të venë? A, po. Ha të pëm? Që më kitë? Da më dhunë fendi të në bëvë pizë atë shumë të njera. Që më e të në të dusë shë? Se ka përnu me në lokal të printe vetë. Në në shë të dusë? Ti tash po këshu isha më bërë këtë po më në nalë me bote qërsh. Unë e po e fitu njerës, pjuka dhe kështë skotina shonë sesh. Këshyrëm. U, qëto flisha, ho, po shpejto flisha. Me pasha. Me pasha. Ku kusë paska kështë që të jam, bre? Me bo pak ma me ide këto, të bëjnë. E jam jasë porrita, tjeqë. Unë e boj ma me ide këshu kënë e të qëshu vëmë këtë qërë. Më mëna me bo së pite. Dhe të mi dhom pak, dhe të mi dhom pak presion e tim. Më më rritet, bre. Ku me nëzirë u kohë. Edhe furën e këna dhejës. A mu kalzoni njës, gjelutna kalzoni drejtë, se mu së bëni, mu së me kohën ferë, këtë dhe në thonë që ti me ka bo më mirë, okej? Po që shjatina. Se nuk është ferë, tani, ani? Kështë e kështë gjusht të shpite, kështë e bo kështë të dojë. Dëshdo. Të ma shumë milë? Kuk? Që e këmë qitë ma shumë? Milë. Ma një qitë edhe të? Pa është botë ma mirë që është? Kërë kështë të dojë. Kalëzën pa? Kalzoj. Ja qëtë të morën, qështë të? U, ku me qëtë osë për mëjshë, heshë me bërë. Me si qëtë osë për mëjshë, heshë. O, shajsë. O, frendi, pra, ka po shumë mirë. Pizza jollo. Qëtë paskarrit e jo tja, e jo e me apet po hen. Qa ku me këto është?
puna. E flica kajt kuzhinën. Ajë se ti kjo është. Po dhe? Nuk është me rëndësi. A që të bëllë halo? Ku që a buna? Në është të du që të është filme, është se. Ta shpe që isim në isone, se prejnë të e ka që do motin edhe diothin. Te kështë mbo kështë e maron pizze ma shpejt. Po të një. Po të një qa? Kisha u. Unë i piqesa shmë të njëra që këshin njërës, da se lomi të ljupës qëto. Piqesa shli. A, më piqeni që shë dini. Edhe... Qërki... Kaldoni drejt, ju lut në... Që më kërifa një fashtë... E dini që ti një akollë një ovë dikinë, në zemër e dini. Po, është ashtë ki po mirë. Për me? Po. Fëse mirë? Ju më ka bëj me dashni. Aha. Ma pas ke vjo fjollin. Kom vjetë fjore. Zdi e lini njës, edhe një ove këtë një aditi njës, i kështë ka ju kontaj qëtash. Edhe kom menu, kom menu, kom menu, kom menu. Qëfar dhërotin e botin njës. Nesi kom bo dhërotat, s'ku t'ka dhe qatë, po i kom bo dhërotat. Edhe përmënoj t'a bo një festim. Po s'ka dhe qysh. Edhe ato e kom menu e kom planifiku krejt. Që që edhe prende tu, prende ti njës t'a vinë tjetër një ove. Ti na tjetër një ove, dhe me thonë bashkë sot një ove. I bon 23 vjet i bon. O, 23. Këto e qësë ma vun. Pljok. Rube qësë do, qëshne, do salome. Që të qëtë, që shto? Që kësha po të qëtë mjë thirë juve, në me hunga pizën bashkë. Këtë kësha po të qëtë mjë thirë, këto të na, ishkom pak ngusht, amë e që shë kështë mbun. Që që se dhe... Jo, është i shkohen, mi e bëllë është. Po mi thirë të në këta, shë në akshqyën, shkohen për mështë të më. Qaj ka full e sërër, qaj ka full. Kishëm po zë venë, për kej kusurin i ka venë. Kur shë dojnë në borë. S'kemi jo. Neher jo. Ano... Akshqyën. Me dritë, për perumet e mështimës, për për mërë të. Qërë njerës të ashtë të këtëri me pizzën temë, okej? Të këshu më shkumë bonë në fundë. Ue, betë duke të që. Qëkjo është pizza jemë, që shto që brumë jo është gjithë konë njësoj. Lë jemi po duke të në papos një qike vogël. Qërë në pizzë. E ti në së... Po t'ja në s'ku me i ljumë. Që gjë e ka bo, qërë në mi që ka bo, vejsh qërë një që ka bo. Pa hirë. Që shto e jemi edhe me thonë. Në pos njerës këtu. Edhe me kërku ta një cila është ma mirë, se nashta shije në shkone jam. Brumin ti, unë e këmbo brumin. Dhe me thonë brumin është njësoj. Po ti, anë? Po veç po thëmë. Brumin është njësoj. Qa po zinë? Brumin është njësoj, ti s'ki jatë të qatë. Njësoj e kina, krejt. Okej, së qatë më në mërë një, 5 minuta pua. Ndoke të fanë, po thëmë me gletë. Në është atë kohë që atë në dhe... Në është atë që është të do këtë ty vinë kështë një apo. Ta është diso mi e këmë logiku në kitë në temë, që shmeqita është e unë atje? Që shmeqita është e unë? Që shmeqita e mënë? Prit një herë, prit. Ta morëmë këto, qërë? Po, rrujo? I kështë atje! Ka të halon që i që aki? Ta është ngrehe. Po e që shme një kja bot, është krej qyqe bot. Po? Po. Po, taj më bu ma kje që dhe atë. Qështë të brate, ama qëtë bjerë. Pet, pet, shtë një afet atë. Ok. Ama që pjerë të në qëtë? Pet. Së po kolëna. Qa po e kim? Hajde. Të shi. Goti, goti. Bravo. Në reqe të ashtë pak tonë. U, që më ka pu, ku sa mirë punë. Qysh me ndërje që këto t'a është? Hajt mi e bo, që është të është? Bo! Hajt e këshim që është të lejnë të. Në? Në me të në. Në zë vërbu krej në bo që i që. E që i ka bon? Së shka bon pun. I këmë e shtu? Mirë, ta është
Ylli Gjota, faleminderit shumë Ylli Gjota për këtë koment, si gjithë është një koment në tash këto. Tash ti, edhe një koment më ka pëlqyer tepër shumë, është nga Gresa. Edhe e ka shkru se... Dhe shumë jepet këto. Po, edhe ka shkru çdo loj që ju bëni, unë e luj në shtëpi. O, kështu në jep edhe njeve shumë shumë përkraje dhe shumë support. Që i bëni luja që i bëjmë na të shpia po. Edhe shpresojmë që i bëjmë edhe juve qep ashtu si na bëjmë neve. Se këtu luja që i bëjmë në vërtetën as i bëjmë akor për pora me se. Në qatë moment që i bëjmë na luja është kamera dhe i zonë. Edhe bëjmë na luja për herë të por. Edhe dolin shumë shumë edhe mundohemi i bëjmë do luja që mundin edhe po, na mundohemi edhe i bëjmë luja në me që mundohemi i bëjmë në shpe. Ukaj, ukaj, ukaj. Faleminderit shumë për koment. A petë shumë këto. Faleminderit shumë ukaj ukaj. Faleminderit të gjithëve. A mos sot është shumë shumë më rëndësishme? Sot është shumë më rëndësishme. Komentoni si gjithë. Te komenti më të bukur kemi zgjidhur. Shkruani tim Flori apo tim Tina. A mo kalzoni drejt lut na ora ju lutem se. Pedi që Tina po del më simpatik edhe. Jo. Po më falenderoj shumë. Mos kidert, jo. Fiton ti? Po. Ti kemi menu denim me mua. Po dhe si qa? Që më fetoj une, ka me bo një denim për ty. Okej. Aji i pajtimit, ama dorën. Po. Sigur që i pajtimit? Isha më fetoj. Okej. Okej. Që keni që me po denim shumë fani, ti e Flori. E, qaj e, qaj e. E kam një denim kërë shumë. Më t'ka uza sa në thujnë që i fitu të. Ta shte, dhëtë me ka uzuju, që ta... A pizza t'inës? Apo... A pizza jame? Kote, pyshat apolinën. Kështu që njerës, tash u kry kjo video, isho e ka përqyju ku ndi qka ma tjetër se hira tjera. Tash do me thonë që kome bu flet një surprise për mu, për ditë lindje, dhe ka thonë, këzë? Kina do është një bu me drejt dy video këtë jovë, po vinë prindet tines edhe kime pregaditje me bu, se është që ku menu une, kja se dina le, po që kam une pregaditje tjera me bu, janë shumë të mdoja, po ku me bu edhe një vlog për këtë punë, që është ku me dollë, ditë linje tines. Që bënda një kërët një video për dilën tjetë? Po në kalëzoj tani, ku i ku morë, se nëse, s'pëm vëjtë ashtë një më kam njës të gjithë në mund. Ani do me thonë, tjetë në dilën, sot edhe një javë, i bëjë 23 vjetë, edhe është një surprizën edhe vlogun. Edhe këtë një këmë bërë shumë interesant. Edhe këtë një kretë, edhe këtë një kretë, edhe këtë një kretë, edhe këtë një tines, dënimi tines. Jo, për një me. Po normal këtë video tjetë. Po, për një, në shafritoj une, kush po thotë dënimi tines. Që të ashtë ti kam vëtë votu krej për ty. Jo, mas. Se këtë një njojnë tjetër. Ani edhe, që da shumë me thonë? Bona like këtë video që ka përqy. Bona subscribe, bom edhe familje me mo edhe se bashku gjithë edhe kemi ma shumë pozitivitet në këtë botë. Gëzohëm që vini edhe ma shumë tjerë. Po edhe boj ma shumë ma shumë pozitivitet në këtë botë që bashkë në kosurit i duhet. Edhe, zilen, mos e haroni se komendoj shumë ma shumë video. Ju falenderojmë shumë, gjithat mirat edhe shijem. Vidojna shumë edhe mirë pafshim. Shijem, javën tjetër, ton ton. Ja, vën tjetër, për të lindjet e...